Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Një prej rrugëve më të përdorshme në brendësitë të zonës së banuar të plazhit në Durrës është harruar plotësisht nga autoritetet vendore dhe sot, si në dimër, ashtu edhe në verë, ajo përbën një pengesë serioze për aktivitetin normal të banorëve. Rruga është krejtësisht e amortizuar dhe pa rjet kanalizime, duke u bërë kështu edhe shkak i grumbullimit të ujrave dhe përmbytjeve në atë pjesë të zonës së plazhit. Një komuniteti tër banorësh të lagjës 13 në plazh në Durrës vuan për vitesh mungesën e investimeve të bashkisë në zonën ku ata banojnë. Jo vetëm rruga përpara banesave të tyre, e cila në këtë stin të lagës mbulohet nga pellitje të mëdha uji, por edhe oborët e shtëpive janë përmbytur si pasojë e ujit dhe mungesës e kanalizimeve. Bëhet fjalë për rrugën e cila lidh sektorin Hekurudha të plazhit me Unazën e Shkozetit, duke përshkuar një zonë të mbipopulluar me banorë autokton dhe të ardhur. Banorët e zonës ndihen të braktisur e të zhgënjur nga pushteti e kërkojnë që ky realitet degradues të ndryshojë sa më shpejt. Mendojmë që paktën të vijnë dorë, mi fjalë, edhe ne si banor, edhe si bashkie. Kupton që të vijnë dorë që të rregullohet kjo rrugë paktën, të paktën. Mos themi pa me fjalë që jo po, jo su po. Sa kohë ka që vuni këtë situatë? Vallai ka, u bë nuk e di, u bë kohë me fjalë ky vendu. Ky sidomos ky plazh këtu me fjalë kjo rruga këtu deri me fjalë dhe rrugës të që thuhet kjo autostradës, Unaza, gjeri kjo mas dore. A është interesuar dikush për ta ndryshuar këtë gjendje? Vallai këtu me thonë drejtën, këtu kanë ndarë me fjalë gjithë familjarë që kanë ndarë, që kanë bërë pyetje. Pra nuk kanë vënë dorë akoma. Ne duam na rregullojnë rrugën, një kanal duam thjesht edhe ta rregullojnë ta shtrojnë. Se më mbytemin si dimër, si verë, ne jemi plot me ujë këtu. Mund si çeni kishpi imajde ktheu këtu, jam me ujë deri sipër. Si për rogisës, mu më futet ujti, gjithë shpia, gjithë robët i kam gjithë mykë. Sa ko ka që e vuni këtë situatë? Ka e 20 vjetë këtu po. Unë jam banore vjetër, jam le arrit në këtë lagje, po këtë ujtë se kemi para asier. Asier se kemi para këtë ujtë. Keni ngritur zëri pra strukturave të pushtetit? Ngritur ka arë dagu, se kur vinde koha e votime, ka arë dy herë, asë i gjithë s'ka, po do e bëjmë kanalizime, do e bëjmë mujnë, do e bëjmë këtë, asë i gjithë s'ka. Sa më kuptoni ju, e sa do na kuptoj qeveria. Se nuk shtyhet muri me kokë. Sa kokë keni këtu ju, a është interesuar dikush për ta rregulluar këtë gjendje? As gjallë, as vdekë që më kanë ardhur ndër për këtë lafë. Të partin e ju sot. Kjo infrastrukturë rënuar rrugore po mban peng për vite zhvillimin normal të gjithë këtij territori në zonën e plazhit ku banojnë mbi 20.000 banor, duke rënuar biznesin dhe turizmin familjar. Kolektorët e ujrave të zeza, veçanërisht kolektorët e hapur, janë kthyer në shqetësim për banorët e zonave ku ato kalojnë. Në disa segmente ata janë edhe të bllokuar, duke sjell edhe pengesa për largimin e ujrave. Një nga këto kolektor kalon pranë zonës periferike të qytetit të Durrësit dhe i drejtohet ish kënetës. Gjendja e tij është treguesi problemeve që paraqesin kolektorët, por edhe i mungesës së masave për mirëmbajtjen e tyre. Pastrimi dhe mirëmbajtja e kolektorëve kryesor të ujrave të zeza mbetet ndër detyrat kryesore të strukturave shtetërore që mbulojnë këtë sektor. Por në disa pjesë të këtyre kolektorëve situata mbetet shqetësuese për shkak të bimësisë së egër të rritur dhe papastërtive të shumta të akumuluara prej vitesh. Pamjet në ekranin përkasin kanalit kryesor që kalon përmes periferisë së qytetit dhe zonës së ish-kënetës. Ndonse nuk janë evidentuar probleme serioze, rreziku i bllokimit në pjesë të caktuar të tij mbetet gjithnjë i hapur. Sa kohë do të vazhdoj edhe kjo situatë e lënë në këtë gjendje. Niveli i lartë i ujrave në dimër dhe era mjaft e keqe e këtij kanali në verë mbeten shqetësimet kryesore për banorët e zonave përreth. Mirën masa për pastruar, për shpëtuar situatën. A është pastruar ndonjëherë? Unë para nga 6 vite këtë s'kam parë me pastru. Edhe se kam pastruar, se kam bërë hiç fare. Vetëm mbytyje vinte uji direkt këtu në rrugë. Asnjëherë s'kam ndar hiç fare. A është interesuar dikush për të parë gjendjen? Jo, hiç fare. As i bie mend asnjëherë hiç fare. Boll e lodhshme është. Do të thonë drejt boll, si ka thënë kanceroze janë këta. Mirëmbajtja e kolektorëve dhe kanaleve kryesor shkarkues të ujrave të bardha dhe të zeza ende mbetet një ndërmarrje e vështirë dhe vitet e fundit ndërhyrjet kanë qenë të pakta.
110 nxënës djemë dhe vajza nga 22 shkollat të ndryshme kanë marrë pjesë në edicionin e 5 të kampionatit të ping-pongut mes shkollave 9-vjeçare të qytetit të Durrësit. Edhe këtë vit organizatorja e këtij aktiviteti ishte qendra kulturore e fëmijëve, ndërkohë që aktiviteti ka ngjallur edhe interesin e specialistëve të ping-pongut me qëllim identifikimin e talenteve të reja. Kampionati i 5 i ping-pongut midis shkollave 9-vjeçare të Durrësit ishte aktivitet i radhës sportiv i organizuar nga qendra kulturore e fëmijëve. Secila shkollë pjesëmarrëse në këtë kampionat u përfaqësua me 6 nxënës, 3 djem dhe 3 vajza. Masiviteti dhe gara e fortë sportive mes nxënësve ishin dyti pare dalluese të këtij aktiviteti. Specialistë të ping-pongut dhe mësues të edukimit fizik shprehen se aktivitetet të tilla jo vetëm rrisin masivitetin në sport, por shërbejnë edhe për spikatin dhe evidentimin e talenteve. Kë ishe ben masivizimit dhe nga masivizimi mal del cilësia që neve të shqipo e evidentojmë në gjithë shkollat elementet e grupit parë që i themi në qendra kulturore nga klasa 4 dhe në klasa 5 dhe nga klasa 6 dhe në klasa 9. Si një ndër specialistët e ping-pongut dursak, si shikoni ping-pongun sot? Unë mendoj që vitin tjetër ose ky vit që vazhdim, mendojmë që si duhet ta qëjmë si ku dikurit që në kohën tonë. Aktiviteti po shkon shumë mirë, janë kryuar të gjitha kushtet në shkollën tonë për zhvillimin e këtij aktiviteti, këtu evidentohen edhe gjithë talentet e reja që mund të jenë në përshkollat të ndryshme të qytetit. Shpresojmë që tila aktivitete zhvillohen sa më mirë, sa më shumë edhe sa më shpesh, që të shikojmë dhe elementet e reja që mund dalin nga llojet ndryshme të sporteve. Në përfundim të kampionatit u shpallën dhe fituesit për djemë dhe vajza sipas kategorive për kat. Kështu në kategorinë e parë për vajza fituese u shpall Vesa Quhu e shkollës Turgut Ozal dhe për djemë Oltion Ikonomi i shkollës Kushtrimi Liris. Në kategorinë e dytë fituese për vajza u shpall Meki Sota e shkollës Vasil Ziu dhe për djemë fitues u shpall Andrea Ranxha i shkollës Frym Dashurie. Dhe në kategorinë e tretë ishte shkolla Mihal Ekonomi e cila u shpall fituese si për djemë dhe për vajza, ku për vajza fituese u shpall Alba Xhupi dhe për djem Erik Likaj. Për fituesit e vendeve të para dhe të dyta u ndan kupat dhe certifikata që u dorëzuan nga drejtuesit e aktivitetit. Në xhamin e re të Durrësit, siç njihet ndryshe edhe xhamia pranë sheshit qendror të qytetit, besimtarë të shumtë të fesë islame kanë falur namazin e së premtes. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të tej mbushura gjatë mesditës së sotme me besimtarë të gjitha moshave që në këtë ditë kryen lutjen më të rëndësishme të javës. Për besimtarët muslimanë, premtja është ditë sa e dobishme, aq edhe e bekuar një herazi. Si çdo të premte, besimtarë të shumtë musliman ju drejtuan xhamisë së re të qytetit për faljen e xhumas, e cila vlerësohet nga besimtarët musliman si obligim përpara Zotit. Falja e xhumas për besimtarët musliman cilësohet si ditë e shenjtë apo si një bajram i vogël i javës. Kjo është dita kur besimtarëve i falen mëkatet dhe pranohen lutjet e tyre ndaj Zotit të plotfuqishëm. Dita e xhumas, ashtu si kurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt mirësisë, solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë, cilësi këto në themel të besimit islam. Bamirësia që jepet për xhuma ndryshon nga ditët e tjera, është një lloj si sadakaja që jepet në muajin e Ramazanit. Një nga qëllimet kryesore të islamit është bashkimi dhe vëllazërimi i gjithë popujve musliman në botë, pa dallim të pasur e të varfër. Për të treguar qëllimin e shenjtë të kësaj, mori këtë emër, dita e xhuma, e cila mbledh muslimanët në xhami për një vëllazërim të vërtetë. Kryeministri Edi Rama në një dalje para mediave sot ka paralajmëruar se gjendja e emergjencës në zonat jugore të vendit nuk ka kaluar ende. Për gjatë 48 orëve të ardhshme priten rreshje të dendura, të cilat mund të shtojnë rrezikun e të tjera përmbytjeve. Megjithatë, kryeministri ka bërë të ditur se lumenjtë dhe digat e rezervuarve janë duke u mbajtur në vëzhgim të pandërprerë. Njëkohësisht, kryeministri ka bërë të ditur edhe disa masa për t'u ardhur në ndihmë fermerëve të përmbytur. Jemi takuar me drejtuesit e të gjitha bankave nivelit 2. Qëllimi i takimit ishte ndihma e domosdoshme për fermerët e zonave të përmbytura bujqësore që kanë marrë kredi nga bankat.
Asgjësimi I prodhimit të tyre, si dhe një pjesë të konsiderueshme të infrastrukturës së tyre prodhuese, kryesisht sera, po jo vetëm, I vendos ata në një pozitë tërësisht të pafavorshme ndaj bankave ku kanë marrë kredi. Kërkesa jon ishte e qartë. Të gjithë këta kredimarës duhet të mos trajtohen njësoj si të tjerët. Atyre duhet të jepet një periudhë kohore e arsyeshme pa asnjë detyrim ndaj bankave, për të bërë të mundur që në ndërkohë ndihma që ne do t'u japim t'i rikthej në pozitë normale ndaj bankave. Edhe përgjigja e bankave na tingëlloi shumë e qartë. Po, këtyre kreditorëve do t'i krijohet kjo lehtësi. Po sot, guvernatori I Bankës Shqipërisë dhe Banka e Nivelit 2, së bashku me përfaqësuesit e qeverisë, do të diskutojnë dhe dakordsohen për detajet teknike të një marrëveshje të shkruar, të qartë e të favorshme për fermerët e prekur nga fatkeqësia natyrore. Së dyti, ashtu siç e kemi përsëritur këto ditë, moti nuk do të jetë aspak I favorshëm në 40 tetor të ardhshme dhe sipas parashikimeve meteorologjike duhet të presim më të keqen. Duke shpresuar që më e keqja të mos ndodhë, ne sidoqoftë jemi në gatishmërinë maksimale për të vazhduar të përballojmë me suksesin e drejtanishëm operacionet e nevojshme në ndihmë të njerëzve të kërcënuar në jetën e tyre në radhë parë dhe po ashtu për të vazhduar të sigurojmë digat, argjinaturat, pritat apo rrugkalimet e njerëzve në zonat e prekura nga përmbytja. Shtabi emergjencave pranë prefektit të qarkut Elbasanit ka marrë në shqyrtim gjendjen e drejtanishme pas rreshjeve dhe përmbytjeve të ndodhura ditët e fundit. Në disa zona, veçanërisht në Elbasan, ujrat e lumit të shkumbinit, të cilat kishin dalë nga shtrat, janë larguar, ndërkohë që shumë problematike mbetet gjendja e rrugëve në zonën e Gramshit, ku një numër fshatrash janë ende të izoluara për shkak të rrëshqitjes së dherave. Duke ju referuar situatës të përmbytjeve të fundit në qarkun Elbasanit, prefekti I qarkut mblodhi në një takim shtabin e emergjencave civile, të pranishmit pasqyruan situatën teksa bën të ditur marrjen e masave imediate. Situata në qarkun Elbasanit nuk konstatohet emergjencë mjedisore, nëpër shtim të rrethit të Gramshit I cili pas shëmbjes së tre urave në këtë rreth rezultojnë të bllokuara 11 fshatra. Në rrethin e Librazhdit është bërë mundur perandalimi I përmbytjes së disa bizneseve dhe familjeve, ndërsa rrethi më pak problematik konsiderohet ai I Peqinit. Kemi një evakuim të një familje prej 6 personash në zonën e Otolishtit. Janë 3 shtëpi të evakuara në Gramsh. Në pjesën e Librazhdit është më janë marrë masa për të parandaluar, domethënë përmbytjen e 2-3 bizneseve në zonën pranurës së Shkumbinit. Nga në tjetër, në këtë moment ishim para një ore, ishim pranë një docentralit banjës, për të parë situatën atje, cita rezultoj, në më thënë, meritje të nivelit të digës, por realisht normale dhe pritshme për situatën e rejseve si që ka ndohë. Ka një shëmbje të tre urave gjithashtu në Gram, si të mos në zonën e Kërpicës Kushovës, ku ja ka ngelur t'izoluar rreth 11 fshatra, dhe fatkeqësisht të fshatra janë në zonë të atilë që rezultojnë t'izoluar si nga ana e Skraparit, ashtu edhe nga ana e Elbasanit. Prandaj ne e shpallëm emergjencën për këtë, shpallëm emergjencën për këtë zonë. Zona e Peqinit relativisht ka qenë e qetë, nuk ka, përveç disa zonave të mbjella, të cilin janë përmbytura, nuk ka dëme. Kreu policisë Neritan Nalbati, tha se prioriteti është kushtuar akseve rrugore. Nalbati klasifikon problematik aksin Elbasan-Tiran dhe Elbasan-Gjinar, të cilët figurojnë të mbyllur dhe pa alternativa për qarkullim. Sa I përket emergjencave të jashtëzakonshme nuk janë evidentuar nga ana jonë. Jemi munduar me të gjitha shërbimet u vim në ndihmë pushtetit vendor dhe emergjencave civile për çdo lloj komunikimi apo ndërhyrje në këto zona.
Rritja e intensitetit të shirave dhe përsëritja atyre të fundit rrezikon që situata të kthehet serioze edhe në qarkun e Elbasanit, më së shumti që rrezikon përmbytjen në zhdalja nga shtrati i lumit Shkumbin dhe rritja e nivelit të këtij të fundit. Në zonën e Matit, emergjencat e krijuara nga rreshjet e ditëve të fundit janë tej kaluar thuajse plotësisht. Niveli i lumenjve dhe i rezervuarve është tashmë i qëndrueshëm, duke sjellë edhe pushimin e gjendjes së alarmit. Ndërkohë rreshjet kanë shtuar prurjet në burimet ujore të zonës, duke bërë që ujësjellësi i Matit të shtojë sasinë e ujit që shpërndan, gjë që ka zgjatur edhe oraret e furnizimit për popullatën. Edhe pse prej disa ditësh vendi po përballet me një val përmbytjesh dhe dëmësh të ndryshme në rrethin e Matit, situata është ndryshe. Kjo fal gatishmërisë së strukturave shtetërore dhe pozicionit gjeografik të vetë rrethit. Njëra prej këtyre strukturave, shoqëria e ujësjellës kanalizimeve SHA Mat, vazhdon të jetë në shërbim të qytetarëve. Kështu raportohet se asnjë pjesë të tubacionit furnizues me ujë të pishëm nuk ka pësuar dëmtime. Ndërkaq, sa i përket prurjeve në burimin kryesor, përgjegjësi i zyrës teknike Nazmi Mallunza thotë se ato janë shtuar, çka ka bërë që të shtohet edhe orari i furnizimit me ujë të pishëm në afro 10 orë në ditë për abonentët e kësaj ndërmarrje. Ujësjellësi ka filluar shtimi i prurjeve, ka ardhur në mënyrë të ndjeshme, është rritur. Aktualisht sot është 150 litra në sekond. Do të thotë që ne kemi kaluar atë emergjencën për cilën kishim probleme. Aktualisht qyteti furnizohet, para ditë furnizohet që nga ora 4 mjesit deri në orën 7. Dhe pas dite nga ora 4 pas dite ose 16:00 dhe në ora 23:00. Por shoqëria në fjalë vazhdon të përballet me një fenomen të përgjithshëm, ai i derdhjes së cisternave nga familjarët pa kriter. Për këtë Mallunza tha se shoqëria ujësjellës kanalizimeve Mat ka kaluar në fazën e masave ndëshkuese. Problem ngelet, ngelet shpërdorimet, rrjedhet e ujit në për cisternave, rrjedhet e ujit në për, mi fjallë, keq për menaxhimi i disa familjarve, si do bës janë problem sisteme. Për cilën drejtoria ndërmarrës ka marrë dhe masa, jo vetëm kontrolin, po dhe në kalimin e gjobëve. Policia bashkiake dhe drejtoria e taksave dhe tarifave vendore në bashkinë e Lezhës ka nisur kontrollin e bizneseve për të identifikuar subjektet që nuk kanë paguar këstin e parë të detyrimeve tatimore për këtë vit. Deri tani është bllokuar aktiviteti 33 subjekteve të tilla, ndërkohë që bëhet e ditur se aksioni do të vazhdojë edhe në ditët në vijim. 33 subjekteve në qytetin e Lezhës ju është pezulluar aktiviteti i tyre për shkak se nuk kanë shlyer detyrimet ndaj njësisë vendore. Drejtoria e tatim taksave në bashkëpunim me policinë bashkiake prej disa ditësh po zhvillojnë aksione inspektimi dhe bllokimi të subjekteve që veprojnë të paliçensuar ose nuk kanë shlyer detyrimet tatimore. Liliana Dushku, përgjegjëse zyrës së tatim taksave në bashki, tha se në Lezhë janë rreth 65 subjekte të paliçensuara, të cilat nuk do të lejohen të ushtrojnë aktivitetin e tyre jashtë rregullave ligjore. Drejtoria e taksave dhe tarifave vendore në bashkisë në Lezhë në bashkëpunim me policinë bashkiake kanë hartuar grupe bashkëpunimi për mbylljen e subjekteve të paregjistruar. Deri në momentin që flasin janë bllokuar 33 subjekte. Numri i subjekteve të paregjistruar në bashkinë e Lezhës është një numër jo shumë i konsiderueshëm. Shuma maksimale e këtyre subjekteve është 65 subjekte. Ne si drejtori jemi të vendosur që çdo subjekt i paregjistruar nuk do të ushtrojë aktivitet paregjistruar në qendrën kombëtare të regjistrimit të biznesit. Jemi të bindur që këtë aksion ta çojmë deri në fund. Sipas asaj ekzistojnë dispozita ligjore të posaçme që detyrojnë subjektet të veprojnë konform rregullave. Masat janë parashikuar në ligjin për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë, neni 41, sot sekuestrimit e mjeheshëm të pasurisë. Cila është thirrja që bënin gjitha bizneseve? Çdo subjekt që ushtron aktivitet i paregjistruar në qendrën kombëtare të regjistrimit biznesit të vinë pranë kësaj qendre. Dushku bëri me dije se aksionet të këtij lloji do të jenë të vazhdueshme deri në ndërgjegjësim të plotë të drejtuesve të bizneseve që të regjistrohen të veprojnë konform ligjit.
Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Filmi mbetet ndoshta mënyra më e mirë për të promovuar një rajon të caktuar dhe Pulja është bërë subjekti kryesor dhe vendi që ka mikpritur realizimin e një prej filmave më të fundit të kinematografisë italiane. Përmes së ndërtimit dhe integrimit të komuniteteve mes veriut dhe jugut, filmi promovon edhe të veçantën e Puljas, duke nxitur kështu edhe shtimin e numrit të vizitorëve. Një film në qendër të cilit është një histori dashurie mes një gruaje nga Milano, e cila është integruar plotësisht në jetën frenetike të një qyteti të madh, e ku karriera është gjithçka që ka rëndësi, dhe të një burri nga një lokalitet i vogël i rajonit të Puljas, për të cilin jeta është shumë më e rëndësishme se sa të mirat materiale. Ky është filmi më i fundit, ku në rolin kryesor është Raul Bova, një nga aktorët më të mirë të momentit, e që ka natyrën e një komedie, ku përballen botkuptime të ndryshme mes dy njerëzve që vijnë nga qytete të ndryshme. Por në fund, jeta fiton, dhe dëshira për të jetuar jetën është më e madhe. Ndërkohë, filmi, i xhiruar në pjesën më të madhe të tij në qytetin e Barit dhe në vendet e tjera të rajonit të Puljas, pritet të shërbejë edhe si një mënyrë shumë më efektive për ta bërë të njohur veçantinë e kësaj krahine jugore të Italisë. Pikërisht për këtë arsye, një nga financuesit e filmit ka qenë edhe Këshilli Rajonal i Puljas, për të cilin filmi është mënyra më e mirë për të ndërmarrë një fushatë publicitare. Për më tepër që ai përfshin një kast të njohur aktorësh, suksesi i të cilit është tashmë i garantuar. Në ditët në vijim pas shfaqjes promovuese, filmi do të jetë në të gjitha kinemat italiane, duke sjellë njëkohësisht edhe aromën e Puljas me vete. Europa nuk resh të përpjekuri për të gjetur një zgjidhje paqësore konfliktit të brendshëm në Ukrainë. Kancelaria Gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez François Hollande pas vizitës në Kiev janë nisur për në Moskë, ku pritet prezantimi një plani të ri për vendosjen e paqes. Nisen drejt Rusisë kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez François Hollande. Pasi kanë shpalosur në Kiev planin e ri të paqes, ata menjëherë janë drejtuar Rusisë ku do të takohen me Vladimir Putin në Moskë. E ndërkaj gjatë ditës së premte në Kiev ishte edhe sekretari i shtetit John Kerry. Ai diskutoi me zyrtarët më të lartë Ukrainas për mundësinë e dërgimit armatimit amerikan për forcat qeveritare. Edhe NATO ka forcuar masat e saj ku vendosi për rritjen e kapaciteteve të reagimit të shpejtë për përballimin e kërcënimit që vjen nga Rusia. Konflikti në Ukrainë, i cili ka nisur në prillin e vitit të shkuar, ka shkaktuar më shumë se 5300 viktima nga të dyja palët. E ndërkaq, udhëtimi i kancelares Merkel dhe presidentit francez Hollande në Moskë vjen në mesin e një përshkallëzimi të ri të situatës në rajonet lindore, ku përplasjet armatosura me separatistëve prorus dhe forcave të Kievit janë shtuar ndjeshëm dhe kanë marrë 10 rajet njerëzish. E si pasoj, Ukraina është në luftë, armë të rënda po përdoren në atë vende civil po vriten për ditë. Propozimi i ri i paqes bazohet në integritetin territorial të Ukrainës dhe mendoj se mund të jetë i pranueshëm nga të gjithë, ka thënë presidenti francez Hollande. E ndërkaq, një ditë më parë Kievin e vizitoi edhe sekretari amerikan i shtetit John Kerry në një kokur. Shtetet e Bashkuara po shqyrtojnë mundësinë e dërgimit të armëve për të ndihmuar Ukrainën në luftën kundër rebelëve prorus. Megjithatë, Kerry nuk është i përfshirë në iniciativën franco-gjermane, edhe pse ai e mbështet atë. Moska ka bërë medije se shpresonte se bisedimet me Merkelin dhe Hollande do të ishin frytëdhënëse. Për të filluar bisedimet e reja, Kievi duhet të pranojë pozicionin e tanishëm të separatistëve, të cilët tashmë kontrollojnë me kilometra katror më shumë territore se sa kur u ra dakord në Minsk. Qëllimi përfundimtar i procesit të gjatë për paqe është rivendosja e integritetit territorial të Ukrainës. Nga ana e tij, kryeministri i Ukrainës Arseni Yatsenyuk tha se Kievi nuk do të marrë parasysh asnjë plan paqeje që hedh dyshime mbi integritetin territorial, sovranitetin dhe pavarësinë e vendit. Jordania ka mbajtur premtimin e saj për t'u hakmar kundër shtetit islamik pas ekzekutimit makabër të pilotit të jordanez që ata kishin kapur rob. Avionët ushtarak jordanez kanë shtuar numrin e inkursioneve kundër pozicioneve të militantëve xhihadistë.
Nuk ka të ndalur urrëtia dhe hakmarrja e jordanezëve për pilotin e tyre I cili u dogji gjallë nga militantët e Shtetit Islamik. Pas ekzekutimit të dy xhihadistëve irakianë, Jordania u hakmor sërish duke kryer sulme ajrore ndaj objektivave të Shtetit Islamik. Sulmet ajrore shënjestruan ISIS jo vetëm në bazat e tij në Siri, por edhe në Irak. Ministri I Jashtëm jordanezi deklaroi për CNN se sulmet janë vetëm fillimi I hakmarrjes dhe se xhihadistët do të luftohen me gjithçka. Nga sulmet janë goditur kampet e trajnimit dhe depot e municioneve. Edhe në një deklaratë ushtria ka theksuar se 10 avion luftarak kishin qelluar bastionet e ISIS. Përpara lëshimit të raketave, televizioni shtetëror shfaqi ushtarë që shkruanin mbi to: ISIS është armiku islamit, ndërsa ushtria amerikane që drejton koalicionin kundër tij njoftoi se ishin kryer 9 sulme ajrore në afërsi të qytetit Koban e Raqqa në Siri dhe Kirkuk e Mosul. Jordania është një nga 4 shtetet arabe që kanë marrë pjesë në fushatën e sulmeve ajrore dhe ka luajtur një rol të rëndësishëm në luftën kundër grupeve islamiste. E ndërkaq, familja e pilotit të vrarë është vizituar nga mbreti Abdullah në shtëpinë e tij në jug të Jordanisë. Mbreti ka garantuar familjarët e pilotit se shteti jordanez do të vazhdojë të luftojë për të mbrojtur fenë, vendin dhe popullin jordanez. Gjithashtu ai ka shtuar se Jordania nuk ka për të ndalur luftën kundër militantëve në vendet ku ata kanë kontrollin. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.